Përshëndetje shikues të dashur, mirë se po takohemi në këtë emision tashmë të rregullta javore në kuadër të emisionit Histori dhe Urësi, si gjithmonë me Hoxhën e nderuar Blerim Mustio. Hoxh, mirë se erdhe. Mirë se gjejë sonte. Hoxh, kemi biseduar për disa ngjarje që ishin bajag të rëndësishme me rëndësi të veçantë, ajo e fundit ishte betejë e Hendekut. Betejë e cila ndoshta u fitua pa u luftuar. Pushtimisht themi kështu, ishte ndër ngjarjet të cilat e rriti motivacionin islam po mënejt muslimanve edhe pashtu ndoshta njëkohësisht e rriti edhe ambicjet e muslimanve për të cliruar ose për të përhapur islamin. Cilat ishin veprimet e muslimanve në këtë kohë? Bismillahirrahmanirrahim, Allah në falendrojmë, salavatët tonë e dërgojë Muhammedit alisem, familjes, shokve dhe gjithë atyre që ndjekin rrugën e ti. Lusëm Allah në subhanahu wa ta'ala që edhe këtë takim dhe gjithë takim tonin, Allahu xhaleshanu ta bëj të begatshme dhe të bereqetshme, na mundsoj të kemi sinqeritet në ato që flasim dhe sigurisht edhe ata që na ndëgjojnë përmes kësaj dritare, përmes PIS TV-s në këto takime, në këto emisione të cilat po shfaqim përveç historisë, po shfaqim edhe urtësi, po shfaqim edhe mësime, po shfaqim edhe kuptime të reja, të cilat sigurisht se nuk janë për konsum momental dhe nuk janë për konsum domon të përkohshëm, por janë kuptime dhe mësime mbi të cilat po mundohem ta organizojmë pastaj edhe jetën tonë dhe përmes tyre të arrijmë edhe kënaqësinë Allahut subhanehu ve teala. Ajo që e përmendet ti padyshim se është momenti prej momenteve kyçe në historinë islame, në historinë e jetës së pejgamberit alsam dhe në historinë e përhapjes së mesazhit hynor. Betejë e Hendekut kemi thonë se i ndroj rregullat e lojës. Pra deri në atë kohë muslimanët ishin në fazën defanzive, ishin në mbrojtje, ishin duke u strehu, ishin duke u përpjekur që ta mbajnë veten e tyre, ndoshta në momente caktuara edhe para rreziqeve të mëdha, rreziqet e shfarosjes ose rreziqet e shuarjes komplet si thirrje dhe si mision i pejgamberit alayhi salatu wasalam. Gjithmonë po flasim në aspektet njerëzore dhe në aspektet e rregullave të funksionimit të kësaj bote, padyshim se pjesa tjetër që duhet të ketë parasysh është ajo që është e shkruar në qiell tek Allah subhanahu wa taala me urtësinë dhe dijen e tij, ajo sigurisht se ka qenë ndryshe, por po flasim me rrjedhat të cilat e kanë përcjell jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Fitoria e muslimanëve në Hendek, ashtu që është e përmendur atë, një fitore e cila kishte ardhur pa luftë, por jo e lehtë, për shkak të vështirësive dhe për shkak të sprovave, për shkak të tradhtive të brendshme nga fiset jahudit që ishin brenda në Medinës. Megjithatë, fundi i saj ishte një fitore dhe kemi paralajmëruar në takimin e fundit ku pejgamberi alajhissalam pas betejës së Hendekut ju thot muslimanëve se kjo është hera e fundit që ata na sulmojnë, sepse tash e tutje, domthonë ne do të jemi ata të cilët do ta kemi rolin kryesor në përhapjen e fjalës së Allahut subhanahu wa taala. Pra, ky stabilitet që tashmë krijuan muslimanët, ky përmbysje e forcave në teren, padyshim se ja u mundsoi muslimanëve pejgamberit alajhissalam dhe shokëve të tij u mundsoi të marrin frymë më lehtëshëm dhe një farë forme të ahekin mbi supet të tyra të barën e ranë të presionit edhe të ndikimit që e kishin Kurejsht bashkë me fise tjera. Ishte një momentum jashtëzakonisht e rëndësishëm ku muslimant të dalin dhe të tregojnë forcën e tyre, dalin dhe të tregojnë se misioni për cilin ka ardhur pejgamberi alayhis salam nuk është thjesht misioni i cili do të mbyllet brenda Medinës tashmë, por është mision i cili ka për synim dhe qëllim që dritën e islamit, dritën e fesë, dritën e drejtësisë së Allahut subhanahu wa taala, dritën e mundësisë së njerëzve të jetojnë në rregullat islame, pra jetesë e cila është garanci e lumturisë dhe rahatisë, nxjerrja e njerëzve nga errësira të ndryshme të shirkut, të politeizmit, në dritën e tauhidit, njohurisë së Allahut subhanahu wa taala, patyshim se është misioni me cilin ka ardhur çdo pejgamber
e ka ardhur fund edhe pejgamberi alayhis salatu wassalam. Kjo mas fundi hoxha e lufton këtë konceptin se feja nuk është, ose të gjithë thonë feja është personale, domethënë feja nuk është personale, feja është diçka sociale, shoqërore, e cilën duhet normal ta përcjellësh edhe të tjerët. Padyshim, për shkak se vetëm raste domthonë që po flasim dhe edhe veprimi që bën pejgamberi sa pastaj, sepse tashmë pejgamberi sa më kishte siguruar Medinën. Dhe përderisa, do më thonë, e tëra jo forcë, u zbraps, e poshtruar dhe e nënçmuar, dhe muslimanët të reguan forcën e tyne, tashmo për ta, si grupë dhe si shoqëri, edhe për vetë pejgamberin alayhis salam, ishin kriju kushtet e jashtëzakonshme që ata të jetojnë në një komoditet shumë të madhë, të jetojnë në një rahati shumë të madhe, në një siguri shumë të madhe, ku ma askush nuk do t'i cenon të ata. Mirë po, ai cili e bart fen në këtë rast pejgamberi sa dhe çdo kush që e bart fen nuk mund të rri komod në rahatinë e tij dhe në komoditetin e tij kur e din se tjetri është duke u fundos në humnerat e shirkut, në humnerat e mosnjohjes së Zotit dhe njëkohësisht në humnerat e gjunaheve, pastaj edhe të gabimeve të shumta, të cilat pasojat janë shumë të mëdha. Sa është prezente hoxha kjo dukuri sot? Që njerëzit janë komad në realisht lufta më e madhe që bëhet nga po mendoj nga kundërshtarët e fesë është pikërisht kjo, që Islami të kuptohet i tillë. Domthonë ti je musliman, ti je besimtar, por ti praktikon fen për veten tënde. Dhe mos tento që ta nxjerrësh ato dhe të ta përhapsh ato ose sepse nxjerrja e saj nga vetvetja, përcjellja e saj tek të tjerët, përhapja e mësimeve të fesë, përhapja e drejtësisë islame, përhapja e madhështisë së kësaj feje, e bamirësisë, e kështu me radhë, padyshim se u acenon dhe u lëviz themelët e njerëzve të padrejtë. O a leviz temelet e njerëzve zullumqar, o a leviz temelet e njerëzve të cilët janë mësu të jetojnë në kurrizën në barën e të tjerëve. O a leviz temelet atyre të cilët i shfrydzojnë madje edhe, do me thonë, njerëzit e dobet, madje edhe dëshirat e tyre për shfrenim, edhe për shflymen e epsheve të tyre, mbushin e egos e tyre, qoftë me pasoni, qoftë me imoralitet, qoftë me qka do që tjetë, përhapja e dritës e fesë i pengon ata. Dhe është normale sikur na çdo kush që është domthonë është mësuar në errësirë në momentin e parë që ndezë drita, reagimi si cili është? Patyshim se e pengon drita. Megjithatë, ne duhet të bindim ata se duhet të jetojnë dritë. Në momentin që jetojnë dritë, askush më nuk e dëshiron kthimin në terrë. Por problemi është ballafaqimi i parë i tyre me dritën. Andaj pejgamberi sa më bëri pikërisht këtë veprim. Pra tashmë ai kishte krijt kushtet që të jetonte në një situatë, në një rreth dhe ambient shumë komod dhe shumë të qetë. Megjithatë, brenga dhe derthi që ky fe dhe ky din dhe ky madhështia e kësaj feje përcjellet tek secili, nuk i la të qetë ata, e sigurisht se nuk duhet të na lënë të qetë as neve. Kjo i përngjan, po them kushtimisht, nëse mund ta marrim një shembull, sikur na dikush i cili është në një breg lumi ose në një breg deti ose në një breg të duke shijuar ndonjë drekë ose ndonjë kafe ose ndonjë ëmbëlsirë, edhe rrezet e diellit janë të ngrohta, pamja është shumë e mirë, ndëgjohen domthon zëri i ujit afër tij, mund të ndëgjohen edhe cicërimat e zojve. Pra imagjinon një jetë të tillë dhe në atë moment dikush atje për shkak se nuk dinot është duke u fundos. Po, në qoftë se ky njeri e sheh veten e tij, apo nuk do ta lejë rahatin edhe qetësinë edhe atë shijimin e kret atë ambienti të cilin po jeton. Mirpo një mendje shëndosh dhe një qenie humane, a mund të pranoj ti thot atij ti pret atje se unë do ta përfundoj drekën sepse kam protokollin, sepse unë nuk mund ta lejë rahatin edhe qetësinë edhe po mendoj komoditetin që jam për të fundosur ndoshta në ujë atje për ta shpëtu dikan. Jeta jonë është e tillë, sot ne mund të kënaqemi me fe. Dhe ne kënaqemi me fe. Dhe po të mos ishte, zhvillojmë sa lehtëm. Dhe secili që na ndëgjon këto momente. Po të mos ishte derti dhe brenga jon për të tjerët të cilët janë duke u fundos, do të thënë, çka na bën neve me prish rahatinë dhe komoditetin që ne jemi duke jetu.
Kush na ban neve që të lodhemi, madje të ballafaqohemi, madje të etiketohemi, madje të fyhemi, madje të shahemi, apo madje të organizojmë kurtha të ndryshme, apo kundër asaj që na flasim. Tërket, pse e bëjmë? Ne jemi në paqe. Betojmë Zotin Xhelalushan, ne jemi në paqe. Ne jemi duke u kënaqur, ne jemi komod, ne jemi duke shijuar çdo moment, ne jemi duke shijuar çdo çast që ka lënë, sepse Allahu subhanahu wa taala na ka mësuar ta gjejmë madhështinë e fesë, të jetojmë me Zotin, të jetojmë duke i kryer obligimet e tij, e ruhemi nga gjunahet, e jetojmë jetën duke u fituar halal, mundohemi të edukojmë fëmijën, gjithçka për ne është perfekt. Krejt që rahati dhe komoditet ne e prishim apo edhe duke vendosur veten shpesh në pozita jashtëzakonisht të palakmuara, jo për veten tonë, po për ta. E pejgamberi sa më kishte këtë mundësi. Por na mësoi se madhështia e kësaj feje është kur përcjellet tek të tjerët, shpëtohen tek të tjerët, thirrën tek të tjerët, tërheqen tek të tjerët drejt dritës, sepse padyshim se errësira i ka ua ka vërbu syt e ua ka trubullu mendjet e tyre. Andaj pra pas kësaj atmosfere të krijuar në Medinë, për jamë nësëm nuk heshti, por ishte momenti i përshtatshëm që të dalë edhe t'u apërcil edhe të tjerve islamin. Në këtë rast, për jamë nësëm nuk nejti duar kryç, por vendosi që t'a bante një diçka që e kishte ender, që e kishte ndru, kërkoj t'a bante ata cila ishte më minimalje e mundshme për ta, por të kthehin vendlindjen e ti. Ktheja ty ku ishte rritë, ktheja aty ku e kishte domthon pjesën e mbetur ndoshta të familjarëve të tij bashkë me muhaxhirët ata të cilët kishin ardhur në Medinë, pra vendosën që të kthehen në Mekë, vendosën që të kthehen në Mekë. Po padyshim nëse na e mendojnë ashtu është shumë e arsyeshme se të mendosh kështu, për shkak se gjithmonë vendindja thirr edhe po ndaj nevoja për më kthyn vendin tonë edhe më zhvillu ato ku e ke lënë jetën tonë është komplet e arsyeshme. Mirpo, a ishte koha e adekuate edhe e duhur kur të bëhet një lëvizje e tillë ose a ishin muslimanët të fuqizuar deri në atë pikë ku ata t'jam synin Mekës? Po fillimisht dëshira për më kthyn Mekë dhe vendosja, domthonë pejgamberi sa ndëshmëria pejgamberi sa që të kthehet në Mekë, i kishte disa hapa që erdhi deri aty. Fillimisht tham betejë e Hendekut, e cila tham i ndroi rregullat e lojës edhe e ndroi situatën në terren. Muslimanët u fuqizuan shumë, Quraysh psuan një goditje jashtëzakonisht madhe, por vetë qëllimi i kthimit të pejgamberit alayhis salam dhe shokëve të tij në Mekë ishte qëllim shumë fisnik, ishte qëllim shumë paqësor. Pra nuk po kthehet tani për tani. Pejgamberi nuk po kthehet për ta shliruar Mekën. Nuk po kthehet për t'ua marrë pushtetin atyre. Nuk po kthehet për asnjë qëllim tjetër, po kthehet për ta kryer një nga obligimet fetare, që është vizita e Kabës, vizita e Mekës, vizita e Mekës në përgjithësi, vizita e Kabës në veçanti për ta kryer një nga adhurimet islame që është Umreja. Pra pejgamberi kthehet për ta kryer Umren. Sigurisht se kthimi për ta kryer umrën nuk erdhi nga koka e tij, pejgamberi sa, por ishte sinjal nga Allahu subhanahu wa taala se duhet ta bënte një gjë të tillë, andaj Aisha radhiyallahu anha transmeton se pejgamberi sa e pa ëndër dhe ëndrat e pejgamberëve janë hak dhe janë realitet, andaj i përgëzoi sahabët ose ju dha mysh datynë se do të shkojnë në Mekë, patyshim se gëzimi i tyre ishte i jashtëzakonshëm, sepse përveç se po kthenin vendin e tyre, po kthenin në Kabe dhe tashmë po kthehen aty ku e kanë bosh shirk Allahut që ta madhrojnë Allahun subhanu e tala. Aty ku i kanë bosh shok Zotit, po kthejnë që tashme ta adhrojnë vetëm një Zot, për cilin edhe janë vendus themelet e Qabës, andaj ishte momenti jashtëzakon shumë, edhe për ta adhru Allahun subhanu e tala, po një kësisht edhe për tu për cilë sinjale Kurejshve dhe të gjitha fiseve se muslimant gradualisht po kthejnë aty ku e kanë venin. Hoqë, kjo nuk ishte asë lehtë, përshkak se nëse e mendojmë numin e madhë të Mekasve, po ashtu edhe mlefin e tyre ndaj muslimanve, mirë po njëkosisht e mendojmë edhe që numri muslimanve tash ka fillu dhe të rritet, po ashtu edhe motivi, ambicia, dhe me thonë është normal në nivele matë larta. Andaj, këta nuk unesin për luft, po si e pritën Mekasit, dhe me thonë, këta jenë njës pa armë, apo? Pa.
E thash, domethënë kjo nën kupton shumë se nëse ti nisesh pa armë, nuk do të thonë se ai tjetri të pret ty. Po padyshim me lule. Padyshim kjo tregon në radh të parë tregon guximin e madh që ata kishin. Në radh të dytë tregon sakrificën e madhe që ata domethënë ishin të gatshëm me e bë. Në radh të tretë tregon ndëgjueshmërinë e madhe që kishin ndaj pejgamberit alayhisalatu wasallam dhe planifikime dhe strategjive që ndjekte pejgamberi alayhisalatu wasallam. E padyshim se në radh të katërt dinin domthonë se premtimi i Allahut subhanahu wa taala në këtë rast është hak dhe përderisa Allahu subhanahu wa taala i ka dhënë sinjal, shaj, pejgamberit asëm që të banë të omrën dhe të kthejnë meke, pa dushim se Zotë i ka urtësit e tina, të cilat besimtari duhet t'i ndjek ato, ose duhet t'i gjërmëj, duhet t'i gjërmëj ato. Sa ishte numri, Hoxhi, muslimanve? Numri muslimanve, dikun afërsisht 1500 veta. Pra ata u nisën për omre, e omre djetë se i ka robat e veçanta, edhe nuk kishin armë vete, nuk ishte qëllimi i tyre lufta, madje në këtë rast nuk ishte qëllimi i tyre as tregimi ndonjë force të madhe. Thjesht po ktheheshin për ta madhruar Allahun subhanahu wa taala, për ta adhuruar Zotin e tyre në Mekë, pra për ta bërë vizitën e Qabës. Çështja se si u bindën ata, nuk është çështje thjesht, andaj ti realisht po ngrit si problematik reale, sepse përderisa ata para pak kohë kishin ardhur me njëtë që të shfarasnin komplet, domthonë, dhe ti tani po i shkon atyre, madje po i shkon i papërgatitur për luftë. Po i shkon madje po i shkon deri tek vendi ku për ta shumë lehtë që ata të marrin çdo hap dhe çdo skenar i mundshëm është para tyre, tregon burrinë e madhe, imanin e tyre, besimin e madh që ata kishin. Pra, të këta nuk ekzistonte më matematikat, cilat shpesher ne i përdorim. Po ta bëj këtë, po tash si mund të reagoj? Po Zotim ka thonë, po tash qësh mund tjetë reagimi të tjerve? Sa njerës sot mesin të në ka, që shumë nga urnat e fesë, shumë nga urnat e Zotit, i prolongojnë, e i vonojnë, e madje edhe nuk i zbatojnë fara ato përshka këtë frike se si do të reagojnë të tjerët. Madje frika jo në karshi reagimeve tjerëve shpesher është frikë e imaginume dhe është frikë e cila të ke fundit nuk mbjell dhe nuk paraqen do një rrezik real për neve. Mirë po zmadhimi i tyre i reagimeve të tjerëve, karshi veprimeve që ne më të bëjmë, pa dëshim se të regon dopsin e imanit, të regon dopsin e besimit ton, karshi bindjes dhe Allah subhanu vëtare, karshi premtimeve të ti, karshi garancave të Allah subhanu vëtare, karshi urdhave të ti e kështë më radhë. A në shu që, ata mund do të diskutonin do shta me muaj, me pejgamberin e alëson para këti veprimi. Ja Rasulullah, pëton, ku përna qënë? A pëton, ne po e rrezikojmë jetën tonë. Reagimi i tyre mund të jetë shumë i vrashtë, reagimi i tyre mund të jetë luftë, reagimi i tyre asnjë prej tyre nuk e banën, thonë. Thjesht dëshira e tyre dhe bindja e tyre se Zoti përderisa na urdhon diçka, ai na urdhon me urtësinë e tina. Dhe pejgamberi i tij përderisa na thot veprojmë diçka, padyshim se në tom shefët urtësi, madje edhe në qoftë se këto veprime mund të kenë pasoja për neve. Për ta nuk ishte më rëndësi. Për ta nuk ishin më rëndësi pasojat personale. Për ta ishte më rëndësi apo përmbushet misioni me cilin ka ardhur pejgamberi sa. E misioni po përmbushet në këtë rast, ne do të jemi shërbëtorë të saj pavarësisht ndoshta reagim, pavarësisht ndoshta pasojave që mund të kenë si individ. Kjo apo dërgon hoca, ata fillimisht janë ndërzuar fes komplet. Do thonë në moment që ata kanë pranuar fen, janë ndërzuar komplet me gjitha ato parimet, qëllimet, misionet, ambicjet që i ka pas Muhamedi alayhis salam, edhe ne sot ndoshta fillimisht i kalkulojmë do matematika, i bëjmë do llogaritje logjike sipas mendjes tonë, edhe pastaj marrim mendim a duhet as duhet. Realisht kjo është një nga problematikat e mëdha të umetit që e ka përcjell pastaj. Problemi i qenë gjysmë. Për atë Allah subhanahu wa taala ka thënë: "Ya alladhina amanu dkhulu fi silmi kafa", o ju që keni besu, hyni në fe tër, komplet. E fe të minune bi ba'd il kitabi, o të këfurune bi ba'd, apo e besoni një pjesë librit, e po e mohoni një tjetër, apo prit një ju, rezultatet e asoj që juve e o mërmendja, apo në realizimin e asoj që ju duhet me vepru, kjo qështi nuk ishte prezent të kësahabet, dhe kjo është dalimi i madhë,
dhe pothuaj se esencial i sahabeve, i shokve të pejgamberit alayhisalam, edhe i të gjithë gjeneratave që do të vinë mbrapa tyne. Sepse ata besuan pa kushte. Për ta nuk ishte e rëndësishme përjetimi i rezultateve të punës dhe të besimit tyre tek ata vetë. Ata nuk kishin kalkulime, ata nuk kishin matematika, ata nuk kishin para tyre pamjen e reagimeve të tjerëve. Për ta nuk ishte më rëndësi më pozita e tyre se ku kanë qenë dhe ku po mbesin. Për ta nuk ishte më rëndësi statusi tyre brenda shoqërisë pastaj. Në krejt këto matematika, të cilat ne sot i bëjmë, e të cilat padyshim se e zbehin bindjen në madhështinë e fesë, madje e zbehin bindjen tonë shpeshherë edhe në saktësinë e kësaj feje. Apo, vëllai, ai beson kësaj feje? Ai beson se Allahu subhanahu wa taala ka premtuar kështu? Ai beson se Zoti ka urdhëruar kështu? Çi kjo duhet më kon problemi jon? Problemi jon duhet të jetë vetëm deri të arrijmë ta verifikojmë saktësinë e lajmit, saktësinë e urdhrit, apo saktësinë e ndalesës. Kaç duhet na mjaftoj? Pjesë tjera nuk duhet të jenë prekupimi jon. Nuk duhet të jenë brenga jon, nuk duhet të jenë dërtë jon. Ato ja lëm Allahu subhanahu wa taala, sepse sa i Zot i cili një grosht njerëz, të cilët i kanë zbatuar dhe kanë ecë tru, kanë ditë me bab përmbysën më të madhën në aspektin pozitiv në histori, sot është me numër jashtëzakonisht më të madh, nuk arrin me lëviz ndoshta as milimetra nga pozicioni për shkak të këtyre dyshimeve, për shkak të këtyre kalkulimeve, për shkak të këtyre matematikave të cilat sigurisht se në fund e zbehin edhe atëherë kur ndoshta njeriu dhe besimtari vepron, veprimi i tij është shpesh herë për ta provuar, jo për të zbatuar. Shpesh herë ta provoj, atë të shoh se si po veprohet. Andaj sahabët e kanë vlerën e pazavendësueshme në umet. Ne kemi përmend shpesh herë dhe mendoj se kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Sahabët, dallimi jon dhe i sahabëve është se ata kanë nënshkruar. Ata kanë nënshkruar çekun e bardhë. Ata kur kanë besuar, nuk e kanë ditë se çka do të sjell Allahu subhanahu wa taala në atë kontratë. Apo e kanë shku ka thonë kanë besuar dhe gjithçka që vjen pa Zotit, pa ditë hala se çka do të vije, janë kon gjendje me zbatu. Për dallim prej neve që ne sot e nënshkruajmë, po ne e dim paraprakisht se çka kemi me vepru. Ne e dim këç çka kemi në vena, e dim çka kemi me vepru. Ndërsa ata nuk e kanë ditë, sepse shpalla ka qenë duke zbrit. Dhe ata ende ka pas mundësi të vinë gjëna ndoshta të pa imagjinueshme dhe të pa planifikueme, të pa paramenduar prej tyne. Amë megjithatë ata kanë dëshmuar se besimin Allahun subhanahu wa taala ja vlen çfarë do që Allahu subhanahu wa taala kërkon prej neve. Shikues të dashur, po shkojmë në një pauzë të shkurtër për të parë pjesën e dytë të emisionit, e cila do të jetë shumë interesante. Shikues të dashur, për kthehemi në pjesën e dytë të emisionit për të parë se si rrjodhi kjo ngjarje. Hoxh, pasi që muslimanët vendosën ta vizituan Mekën, edhe ishin të parmatosur, edhe në mënyrë patësore donin të hinin në Mekë, si ishte, domethënë kundërpërgjigja ose mënyra pritjes së Mekasve ndaj muslimanëve. Muslimanët u nesën, filluan ritualin ose adhurimin e umrës, duke u vesh me ihrama dhe duke u nisë në drejtim të Mekës. Pikërisht rruga është e gjatë dhe informacionet do të mërrin në Mekë se muslimanët janë nisë. Padyshim, pritja tyre nuk ishte si të jetë ndryshe pas në ata që ata ishin mësuar. Dhe ne duhet ta dimë se reagimet e njerëzve, karshi veprimeve tona të caktuara që ne i bëjmë, nuk duhet na çuditin shpesh herë. As nuk duhet na befasojnë. Ndonjëherë ti çuditesh nga bisedat me njerëz, kur ai ta paraqet një situatë caktuar dhe habin e tij për reagimin e caktuar, po ti thu, po çka pret çepetina? Çka pret ti sot prej njerëzve të caktuar, po zëm të ne karshi fesë. Përballë mësimeve të fesë, ti apret me të lavdru filanja. Ti apret me dalë në mision filanë me fol fjalë të mira. Ti apret me të thonë hajde mashallah se kena pas nevoj për juve, kur ti e din që ajo është i tëri, i brëmosun, edhe i formësum,
edhe i edukum, edhe i shkollum, ndoshta edhe me pjesën tjetër që nuk po hyjmë apo ndoshta edhe me mision kundër fesë. Po pse duhet më bë top lajm reagimi i filanit? Reagimi i fistekut. Po s'çudit vëllautën. Sepse ti e din se ai nuk pritet diçka tjetër pitina. A do mund kë duhet po mendoj na duhet të edukohem këtë rast si besimtar, si komunitet, si rini, si praktiku, si musliman apo të këtij vendi. Ne duhet të mësojmë me reagimet e njerëzve të caktuar. Spret mirë pejtina Allah, tën, edhe thjesht, qaq, para përkisht binder se reagimi ti gjithmonë ka me kondi njëti. Pavarësisht a ka argument, a s'ka, a i ka me gjithë diku një argument caktume dhe ka me dalë me arsye në caktume. Sëpse në këtë rast, me kaset, a këshin arsye për ti refuzu muslimant? S'këshin arsye. Sëpse po venin për adhurim, po venin në hrama, po venin të paramatosun, po venin me adhuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ku po dënë organizim ma paqësor? Ma me gjithat edhe kulmi paqës në që se jem peteje, për ta ka me konë kërcnim. Për ta ka me konë i rëzikshëm. Thjeshtë apëton, të e shesë apëton. Rëzikun që e shojnë tek musliman, a shpesher, nuk është qesharaka. Shpesher është apëton, ma dje gjithher, është qesharak. Po ti nuk që ditë apëton. Edhe bindesh edhe nuk merresh pastaj, nuk e hup energjin pastaj ti më marrë me ta. Ti vazhdon misionin, ti vazhdon detyrat tua të shtëpisë para Allahut subhanahu wa taala, pastaj edhe para historisë, para njerëzve që kanë më ardhur në ditë dhe kanë më lexuar këto pozicionime. Mos çuditëm, çysh po i lexojmë na sot pozicionimin e sahabeve, edhe pozicionimin e kurajshëve, dikush nesër ka më lexuar pozicionimet tona me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Andaj shumë është më rëndësi ka po pozicionuam. Shumë është më rëndësi cila është ana e pozicionimit ton. Për shkak se për momentin kur Kurejsht e kanë refuzuar hyrjen e muslimanëve në Mekë, padyshim se për ta u koni lloj fitorie. U koni lloj tregimi i mishiqave të tyre, apo thon, edhe i forcës, edhe i guximit të tyre. Po, i ndikimit të tyre, qore na inalum. Po, qore na selam e ardh. Qore na i pengum, apo thon. Amon histori ku kanë met? Krejt që ata që sëtë thujnë që na e banëm, që na spëjlam, që na po flasëm, që na po i shajmë, që na po i kundështujmë, që krejt kanë me metë, si ku na Kurejsht me lejnë Allah, subhanu vëtale. Sepse kjo është e garantume për Zotit. Krejt që ka na duhet neve është pozicionimi durë. Andaj, pa dushim se reagimi tyre është ishte aj që pritej. Refuzimi, mos pranimi i tyre. Ta shveç varët shkolla e reagimit. Shkolla argimit. Të njoftë kokën e muslimanëve si gjithmonë ishin insistuese dhe në dëshirën të mbrinin ato për cilat ata veç që nis, a insistuan që të hynë në Mekë apo? Muslimanët realisht ishin nis për atë punë dhe 500 kilometra në për shkretirë dhe në për vështirësi nuk bëhen kot. Dhe nuk mos pret që tash ata kanë me prit, me thonë mirë, jo s'po na lënë na pelam edhe na. Andë, ata ishin insistuese, ishin këmbgulës, por para Mekës pejgamberi sa më ndali. Sepse tash urtësia ishte që të mos këtë ballafaqim. Pejgamberi sa mund të hynte në Mekë. Dhe secili pejgamberi sa do të hynte. Por pejgamberi sa ishte vizionar, ishte i kujdesshëm, ishte i urtë, interesin e përgjithshëm e vendoste para interesit ti personal në këtë rast. Dhe u ndal në një vend afër Mekës, do të thonë rrugë Mekë Medinë, Medinë Mekë, në një vend quajtur Osfan, afër Mekës, do të thonë disa 10 kilometra para se me hynë Mekë, për të pasë si do zhvillohet, si do t'i vijë përfundimi kësaj. Thonë, ata po kundërshtojnë dhe po kërcënojnë me luftë, muslimanët po insistojnë se ne jemi paqësor. Dhe kë ndali kjo pozicionim bën që të shkëmbehen tash disa të dërguar për të fillimisht për t'u përcjell me kazve kurajshve, për t'u përcjell lajmin se ne nuk kemi ardhur për luftë. Ata e dinin se ishin me ihrama, por ndonjëherë ti duhet të tregosh, apo thën, hapur, o vëlla, apo thën, unë s'jam marrë me luftu. Apo thën, ato që shpesh herë na duhet më bapten, duhet më opercil tjerëve, o njerëz, ne jemi paqësor. Nëse mi ardhm në këtë vend prej hane, as nuk kemi ardhm në këtë vend, nuk kemi mish i egër, as nuk kemi mish i huaj në këtë vend, dhe qëllimi jon nuk është qëllim tjetër pos çaj qëllimi i përbashkët që njerëzit me kthy tek Zoti dhe me bë mirë këtij vani. Dikush nga një aspekt, dikush nga një aspekt tjetër. Atë mund të thosh pa ata e din këtë punë, ata e din, po na duhet më ja u konfirmuar edhe herë.
Na duhet më tregu se qëllimi jon është rinin me largu nga droga, nga prostitucioni, nga hajnia, nga korrupsioni, rinia jon më shkollu, rinia jon me kone përgjeshme, rinia jon me kone rini familjare, rinia jon me kone që e respekton vjetrin, e respekton prindin, e dën venin e vetë, punën për shtetin, po të mund të thosh ata i din, o ata i din, po na duhet më thonë edhe herë. Dhe çdo herë duhet më thonë, çdo herë duhet më përmend. Sepse pejgamberi sa mund të thotë, po ata e dinë që na janë ardhur, se ata na s'kenë ardhur, edhe jena në ihrama, ata duhet më ditë këtë punë, ata duhet më ditë, po ti duhet më thonë edhe herë. Andaj e dërgoj, kishte domthonë disa biseda kanë më dërgu, do të më dërgu Omerin radiallahu anhu. Omeri thotë Ibn Adi domthonë fisit i tij janë pak ja Rasulullah në Mekë. Edhe në këtë ngjarje hoç kishte përzgjedhës të veçantë për shkak të pozitës ose apo? Po sigurisht, sigurisht, pejgamberi sa nuk bante asgjë. Është më shpallë këtë përzgjedhje? Jo, është përzgjedhje mbaz të konsultave që pejgamberi sa më bante me shokët e tij. Andaj kur e propozon Omerin, Omeri vetë tërheqet. Thotë ja Rasulullah, në këtë rast unë kësha thonë me që Othmanin, sepse është nga fisi Kurejsh, të cilët janë numër matë madhë, janë kanë udhëheqje në kështu më radhë. Nërsa fisi i Omerit, këtë rast janë fis ma i pakt, dhe në qosët dishka kanë oset, ata ma vështire kanë me mbrojt. Dohënë matematika normale, logari normale. Atëherë, pejgamberi vendos me e dërgu Othmanin, radiallahu anhu, i cili shkon Mekë, për cilë lajmin se ne kemi ardhë, qëllimi jo në është paqësor. Kemi ardhë me kry omrën, kemi ardhë me adhuru Allahun subhanahu wa taala, dhe qëllimi jo nuk është lufta. Ku shkon Othmani, ata i thonë, mirë, ti thonë nëse do në bane tawafin, dëmonë, bane omrën, kry omrën, dhe këtheu të këtë ata nuk do të hynë. Thotë Othmani, kur nuk e bajnë omrën unë në vëgjë vetë? Ka marrë me grëpë, ka marrë me pejamesëm, nuk e bajnë unë në vëgjë vetë. Që tregon kompaktësinë e jashtëzakonshme që e kanë pas. Dën. Tash mendjen tonë do të thon po adhurojmë pse s'e ka bën. Dën. Ka shumë më bën. Edhe do të arsytohej tek e fundit, apo? Amo jo gjithherë njëri kryen punë veç për veten e tij. A do të thon ai minis bashk? A kemi një mision të përbashkët? A kemi një qëllim të përbashkët? Kemi ordër që të bashk. Po s'lehen ata atje unë tash po e baj tavafin këta, po tën. Nuk pranoj asesi. Normalisht bisedat zgjatin, edhe ndodhi pastaj ajo që ndoshta nuk pritej ose nuk ishte shumë e hijshme dhe kënjshme për shkak të rrjedhjes që ndodh, përhapë lajmi se Othmani radiallahu anhu është vrah. Domthonë për shkak të vonimit që të kthehet me përgjigje tek pejgamberi alayhis dhe sahabët, përhapet lajmi se Othmani radiallahu anhu është vrah, e kjo ishte sigurisht se edhe në atë kohë ekzistonin rregulla të përgjithshme ku të deleguarit ambasadorët në këtë rast ata të cilët përcjellin lajme diplomatike, a kurri diplomatik të thonë, ata janë kishin e farbesa. Sigurisht, ata nuk bën të vriten në asnjë mënyrë, madje as të kesh trajtuar, ata kanë pozitën e veçantë. Kjo pastaj shkaktoi një reagim, interesant tek sahabët dhe tek pejgamberi sa. Pra nga njerëzit paqësor, përderisa ju e shkelni, ne kemi ardhur me paqe. Ne kemi ardhur për të mirë, ne nuk po dojmë asgjë. Përderisa tash ju shkelni apo në gjakun ton, e tash normalisht ne nuk mund të rrim duar kryq. Ne kemi me ragu. Dhe kjo shumë është më rëndësi. Pra ka kufi që tregojnë që deri këtu mund të vish po. Ne s'un të vish apo. Ma shkelësh gjakun, ma shkelësh nderin, a më përdorësh parimet. Por dhe s'është argumentet, apo nuk është e lehtë. Dhe sigurisht se kjo do mund të zgjon një reagim, çfarë duhet të jetë? Cili është reagimi i Muhamedit alayhis salam? Pejgamberi sa më mbledh sahabët dhe pas këtij lajmi, domthon vendos që me u hakmar dhe me nxjerr hakun e Uthmanit radiallahu anhu. Dhe në një pam, domthon secili prej tyre vendos besë, vendos dorën e tina në shaj besatimi ku Allah subhanahu wa taala këtë ngjarje po e sheh dhe po zbret ajet veçantë për këtë ngjarje. Thot Allah xhaleshanuhu laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Allah është i kënaqur me secilin që ka marr pjesë nën atë pemë ku e kanë dhon besën e tyne dhe janë besatu se kanë me e
kanë me reagu ashtu që duhet karshi këti provokimit të pa precedent të cilën e banën, Kurejshit. Për drejsa, Hoxh, po vjen reagimi nga shpallë ose nga zoti, kjo po dregon për rëndësin e veçant, qka e ka bot të veçant këtë ngjarje, po mëne këtë pik të ngjarjes që të përmendet pastaj në Koran? Sigurisht, edhe çështja e kompaktësisë këtë rast, çështja e mbledhjes së të gjithëve, sepse pejgamberi na ka treguar se muslimanët janë si një trup. Tartë janë si një trup. Kur dham një pjesë, dham i tër trupi. Dhe shtekel udh, nëse një pjesë dham, dham i tër trupi. Dhe ky funksionim si një trup i vetëm, në këtë rast e don një reagim të tillë. Dhe ndihmë Allahu xhaleshanu. Rahmeti ti, mshira ti, është gjithmonë kur ka kompaktësi, kur ka unitet. Këtë rast, uniteti është ai cili e bani dalimin. Këtë rast, është shumë interesant, se pejgamberi sam, kur se cili e vendos dorën e ti, pejgamberi sam e vendos njërën dorë, domthonë dorën e ti, dhe kur i përfundojnë të gjithë dorët, e ngri dorën tjetër. Pejgamberi sam e thotë, Hadi jedu Othman. Tho që kjo është dora Othmanit. Po une po vendosi dorën në amën të Othmanit. Dhe kjo të regon, Lajmësali, kjo të regon shumë. Pse ndodhe kështu Hoxh? Pejgamberi donë me përcjell mesazh. Se kur njerëzit janë unik, kur unë të kam ty vla, kur unë të kam ty shok, unë muj me folë për ty edhe ti kur nuk je prezent. Apo? Unë mëjë me folë për ty. Andaj, pejgamberi sa me vendos dorën në Othmanit, për të regu se, unë po garantoj, se me paskon Othmanit që tu, për një qështje t'il, Othmanit kesh me vendos dorën e tina. Më thonë, ka njofë parimet edhe? I ka njofë parimet. Thonë, sot ne e kemi këtë problem. Sot ne shpesher, kur njerëzit nuk janë prezent aty, ne shpesher dime lujt rolin e kundërt. Apo? Hajde të shojmë, a ka mundësi kur unë edhe ti jemi shuk, unë edhe ti jemi vlezër, dhe ti e në filan venin, dhe njerëzit po flasën për një temë caktume. A kemi sot në drejt dhe a guxojmë sot na me folë në amën tanë të pakon aty? Filan projekti, ka nevoj për, po e dhamë, po e zonë për financim, ti thu, unë e i qesë për ta, unë e baj për ta, unë e thamë për ta, unë e garantoj për ta, po? Sepse kjo të regon, se ne funksionujmë si një trup, ne funksionujmë si të tërë. Ka mundësi për shamëll, opëton, vlezrit, qofë se në anën për tyne e merë dhe qënë prindin, po e zamë në spital, a mundët me thonë gjatë rrugës, me thonë në babë e nanë, opëton, unë e erdha, po dhe vlau tjetër, me paskon edhe ju kishë prungë. Apo, që mus me tentu tash me vutë për qami, me thonë, qërë anë e pjë bizaj, tjetëri as si po merët me këtë punë. Shushnia, ka mundësi vlezni lako sët, apëtën, shushnia, jonë, apëtën, kur dikush e kry një punë, edhe në amën tjetërit, me thonë, aj e ka kry, sepse aj po të ishte këto, aj do të kry në dhe këtë punë. E jo e kunder ta, që me thonë, apëtën, ndoshta në moment caktum, minëzë spresëm, që aj mos me ko prezente dhe meritat e tina me i përvecua dhe me i marë na, apëtën. Andaj për jamësë me vendosi dorën e ti, për të regu se, kë umet dhe besimtarët janë vëllezër të cilët funksionojnë si një trup i vetëm. E padyshim se kjo marrëveshje dhe ky besatim dhe ky domthon moment i rëndësishëm i unitetit, i afërsisë, i lidhjes, i garancës së pejgamberit për Othman radhiyallahu anhu, thashë se nuk kalojnë pavrejtur nga Zoti i qiejve dhe i tokës, ku zbret një ajet të madh, ku pastaj s'ka dyshim se secili prej sahabeve e ka pas si një lloj karte të krenaris edhe të knatsis e tyre gjatë të njetës, sepse Allah po dhëtë, është i knaqën me ata cilët janë kanë nën hjene e asoj pëme kër janë besatu dhe kanë dhënë besën për me e zbatu një urdhën të Allah, subhanahu wa ta'ala, me ndjek pejgamberin alayhi salatu wa salam. Andaj, momentet caktume në jetë nuk vinë shpesh, por lumja i lumi cili i ndodhë që të jetë në vendet e tila, e pastaj ta dëshmoj edhe me praktiken e ti. Hoxh, është shumë e vëmëshme që me një mision në kasë kufizim me minutash, të përfshim këtë nxarje, andaj
mbetet se edhe në emisionin tjetër për të parë pjesën e dytë të kësaj nxarje. Në dorë zotë ju merë fursë, inshallah. Për sa të hoqë, falënderit shumë, se ishte pjesë jona. Allah është përbleft. Inshallah, zotë nujt. Shikues të dashur, kas kishëm për këtë pjesë të parë të marrëveshjes së Hudejbijës, deri në emisionin tjetër, mbetshin në mëshirën e Zotit.